Mëngjesin e së shtunës, kryeministri Edi Rama e ka nisur me një postim në rrjetet sociale ku shfaqet puna e bërë në spitalet e vendit. Mirëmëngjes, fundjavë të qetë dhe keni besim. Më të keqen e kemi hedhur pas kave, më të mirën e kemi të gjithën përpara, shkruan Rama. Ndërkohë në video shfaqet edhe ministri i shëndetësisë Manastir Liu, e cila shprehet se projekti madhor i spitalit të ri të sëmundjeve të brendshme do të finalizohet këtë vit. Viti 2020 që sapo lan pas, vuri në një provë të vështirë mbar botën. Edhe sistemi ynë shëndetësor u përball me sfida të mëdha. Edhe pse në një situatë gatishmërie, ku përqendrimi i forcave u vendos në përgjigje ndaj pandemisë, në asnjë moment nuk ndalëm punën për të modernizuar spitalet, maternitetet, për të transformuar qendrat shëndetësore në kantierin e madh të shëndetësisë në çdo cep të Shqipërisë. Nga spitali i ri i sëmundjeve të brendshme, në zemër të QSOT-s, një projekt madhor që finalizohet këtë vit, investimet tona po ecin me ritme të larta. Jemi të vendosur të çojmë deri në fund punët e mira që kemi nisur. Pandemia COVID-19 që gjunjëzoi botën diktoi nevojën që shtetet të hartojnë plane afatmesme dhe afatgjata për investime në sektorin e shëndetësisë. Shqipëria është një prej vendeve ku kjo nevojë është më e madhe për shkak të një trashëgimie të keqe që ka patur në vëmendjen ndaj shëndetësisë, si në investime ashtu edhe në mbështetjen financiare ndaj bluzave të bardha.